Balerini I parë I operës së Vienës, shqiptari famshëm Eno Peçi, rikthehet në skenën shqiptare me dy pjesë baleti, krijuar prej tij, Exil dhe Déjà Vu, ndërthurur në një shfaqje të vetme. Janë dy shfaqje ndryshme që janë krijuar në dy shtete ndryshme, në dy teatre ndryshme. Exili, që është pjesa parë, është krijuar në Zvicër dhe Déjà Vu në Moskë. Dhe thash mendova këto dy pjesë të sjell në Tiranë. Kësaj here vjen dhe si koreograf dhe balerin. Për zgjedhjen e artistëve shqiptar, thotë se ka bërë mes intuitës dhe karakterit. Si koreograf, domethënë, beson pak edhe intuitës? Intuitë do të kesh shumë intuit për këto gjëra. Pa intuit nuk bëhet. Atë që kam ndier, domethënë, edhe që I kam zgjedhur kanë qenë të sakta. Papsira, të ka limituar kjo skenë, dhe pura re që ishte duke metruar gjithdo lëvizit të gjithdo balerini për të realizuar pjesë. Jo, si skenë është mjaftushëm, sepse këto pjesë që unë po sjell nuk ka nevoj për, nuk ka kërojnë hapsirë shumë të madhe, sepse kanë atë, si temi, dëshirin që të shofësh çdo gjë që balerin edhe kërcejnë, po edhe shprejnë. Do të thonë ai intimiteti ndërmjet publikut dhe balerinëve duhet të jetë brenda, sa më afër aq më mirë. Me gjuhën e trupit, ai sjell plagët e largimit. Spunton thot se e ka marrë nga 97-ta, përjashton mundësinë e një autobiografie. Kur krijova Exilin me pas ose me koncept, me ide shkova më shumë në vitet 97-98, se thash. Nga vetja. Pak ka shumë, po nuk është, domethënë nuk është si temi, nuk është biografia ime, po është në përgjithësi diçka e mbledhur. Kjo është mund të them që është më shumë dhimbje se sa si themi një fash presje për një jetë më të mirë. Sepse dhimbje nga dy palët, dhimbje për prindrit që lënë fëmijët të ikin, por edhe për fëmijët që janë vetëm, nuk kanë prindrit pranë. Është një kombinim si themi të dy palët. Tregimi I dhimbjeve, shmenjimi I problemeve që tregohen nëpërmjet këtij koncepti. Ndërkohë që në pjesën e dytë, ai sjell pak misteriozitet. Që secili prej nesh, në momente të ndryshme, ka ndier déjà vu. Jam futur në idera të ndryshme që të tregoj edhe një jo histori, por një ide, si themi, dhe në këtë ide kam futur edhe element në kohë, sepse themi koha është elementi kryesor që përbën në déjà vu. Do të thonë çdo gjë është e lidhur me kohën. Ka ndodhur, s'ka ndodhur, jemi, çfarë jemi, çfarë po bëjmë, do të thonë çdo gjë është misterioze. Të dy pjesët vinë me plastikën dhe lëvizjen e baletit kontemporan në trup, por në muzik, ai ka ruajtur një balanc mes muzikës klasike dhe asaj moderne. Në pjesën e parë ka muzik disa më klasike të Samuel Babe, të Avo Peat, Ludovica Einaudi, po të mix, si themi, të përzira me muzikë moderne abstrakte, si themi. Pjesa dytë, si themi, fillon me një Chopin, but, po pastaj çdo gjë përzihet në muzikë të ndryshme. Më shumë është kontemporane se sa është ai kombinimi muzika klasike, kontemporane lëvizjet. Është një bashkëpunim I ndërthurur. Në këtë pjesë Eno Peçi sjell emocione të përzierë. Tek njëra vjen dhimbja e shpirtit nga largimi. Dhe nga ana tjetër sjell impulse mistike që spektatori do t'i përjetojë për dy natë me radhë në sallën e Akademisë së Arteve me datat 25 dhe 26 nëntor.